Për çfarë të flasësh? S'kam ndonjë arsye reale, e ke parasysh se të më bëjë mua konkretisht, ja them unë gjërat. Po tash të duash të ka për situatën me mua nëpërmjet Ilirit. Çka e lere Iliri, nuk është sakat, nuk është i gjymtuar, di të përgjigjet vetë. Ç'pun këtë? Ose lere ta sqaroj njëherë Ilirin, meqë e do kaq shumë, në qoftë se ai s'ja del, do ta i dëmbroje. Avokati i i Ilirit. Po zemra, pse s'u fut, edhe unë kam miq e shok këtu brenda e shoqe, pse s'u fut njeri të më mbronte? Sepse unë i pari s'e lejoj njeri, se s'jam sakat. Jo, unë faleminderit që më respekton. Se nuk du me ndodh naj gja, dhe nuk du për shembull me kalu. Në qoftë se eskalon situata ose ashtu patjetër. Po, ose në qoftë se më shikon që unë po shkas edhe e shqetësohu, po këta e pres. Po jo të më ndërhysh ti, të thuash rri ti se flas unë për ty. Pse? Bukuri jam. Me këmbë me duar, a kupton?